Bukur, i themi në studio dhe bëhemi gati për të vjuar me temën e ditës. Ju dini shumë miq në këto, po themi në këto orar, zakonisht e kemi një panel interesant dhe flasim për tema të lezetshme që shqiptarëve i pëlqen edhe i lezeton. Kështu që sot do të është e premte dhe kemi parasysh që unë dhe Ariola nga darka edhe e pim ndonjë gotë. Në fakt kemi ftuar dy persona të cilët janë ekspertë të fushës, janë njerëz që dinë të flasin për shqiptarët, për statistika në fakt, për fakte. Për të kuptuar më së miri sot nëse ne shqiptarët dim apo s'dim të pim alkool, nëse jemi pijedashës apo jemi pianet e të tjera si këto. Ftuam sot në panel zotin Roland Shuperka, ekspert në ISHP, faleminderit shumë që erdhët sot. Po ashtu Areteo Butsi, menaxher lokali, edhe bartender me raste kur ka nevojë lokali, po? Ose kur e ka me qef Teo. Ose kur ka me qef Teo. Mirë se erdhe Teo. Në Shqipëri 22% e popullsisë përdorin alkool mbi normat e lejuara. Dhe nga ky 22%, 37.5% janë meshkujt dhe pjesa tjetër, do më thënë 5.7% janë femrat. Norma e lejuar. Për sa i përket pirjes së alkoolit, ne themi mbi normat e lejuara. Normat e lejuara ditore që janë të caktuara, që djali e di më mirë menaxheri, do thënë në këto, sepse e jep edhe shërben, do thënë punojësit e tij nëpër lokale, janë të tilla, rekomandohet një shishe birë 330 ml në ditë, që është ekuivalente me 150 ml verë, dhe është ekuivalente me 20 ml pjetë fort, uiski, raki dhe gjitha që janë me 20 gradacion. Atëre, këto normat të lejuara, dhe mbi këto norma quhen doza jo normale. Megjithatë, studimet e fundit rekomandojnë dhe kanë një jetesë më të mirë dhe sëmundshmëri më të pakët personat që konsumojnë 1 deri 2 pije në ditë. Rreth 5 ditë në javë, sepse 2 ditë mërqia ka nevojë, duke qenë si laboratori organizmit njeriut, ka nevojë të rigjenerohet dhe të jetë gati për tretjen. Pra, rekomandohet kjo dozë pire alkooli, sepse të mbron nga shumë sëmundje të ndryshme kardiovaskulare dhe sëmundje të tjera. 2 në ditë, do më thënë? Po, 1 deri 2 në ditë. Po unë që pi 3? Që është je mbi normat e lejuara dhe ju në 22% e popullatës, ju në 22% e popullatës, por duke pirë këto 3 që thoni ju, 3 njësi, ju jeni në 14% të popullatës që ka nevojë që të administrohet vetëm nëpërmjet një pune promocionale dhe punë bindse për thënë që mos kalo doza më të larta të alkoolit. Mbas 14%-it vjen një fazë tjetër që janë 5%, që këta janë të egzageruarit. Po thuajse të egzageruar, dhe këta rrezikojnë që të bien në atë 1.6% deri 2% që janë pianet. Të alkoolizuarit. Po, të alkoolizuar. Edhe një të alkoolizuar nuk i thërritet zotëri. Kjo është defekti, prandaj që nuk i thërritet zotëri. Në fakt, Arteo, sa zbatohen këto limite për cilat foli eksperti? Jo, nuk ekzistojnë limite. Nuk zbatohen. Më ka ndryshuar shumë qik stresi që është shtuar, qik problemet e përditshme, presioni ditës, më në shbër një orar tani sidomos në darkë që vinë njerëz apo stafat vetëm për të pirë. Më në për të pirë rënd, jo për të pirë atë. Për të egzageruar. Po, nuk ka. Edhe ka ndryshuar dhe biles, sipas statistikave që pam, jam qik nga dishmëri sepse dhe femrat kanë filluar pinë shumë. Vërtet? Po, shumë. Edhe femrat e kanë thënë dhe në emisionin tjerë që femrat kanë filluar pinë rënd. Për shumë, dikur një femër pinte një gotë verë, tani femër do pi një gjin të fort dhe kërkon qik më të fort akoma. Nga kamarierët ma bëj pak më të fort. Ndoshta femërat kanë më shumë probleme, nuk e dim. Ndoshta është dhe kjo, e pëtonë se... Janë bërë së fundit si puta femër në Shqipëri, kjo është e vërtet. Klasë, jo është të dikirë, janë shumë bukra, po janë bërë, po bëjnë qik rolin e meshkujt e to. Po,
Kanë ndryshuar gjë, kanë ndryshuar. Do me thënë në konceptin tënd, ne jemi një popull pijedashës me çfarë ti shef në klientelat e lokaleve, po themi në zonat qendrore të Tiranës. Në Bllok përgjithsisht, aty pijet zakonisht. Po, shiko, jemi rritur me frymën që të tërë kemi qenë me gjyshe, shtëpi, ishte momenti që vinin njerëz do dilte gjyshe me atë likerin e mentes ose likerin e portokales, kur vinin për shembull mysafir në shtëpi do ishte rakia. I kemi provuar të gjithë në moshë të vogël, nga mosha 6-7, na është dhënë një gotë raki, të themi një liker. Pra gjyshrit na kanë marrë në qafë. Thjesht na kanë treguar rrugën, e thonë që o do marrin për keq, o do jemi të lumtur me pak e saktë. Po në fakt neve u ndalëm tek zona qendrore e kryeqytetit madje. Po në të gjithë Shqipërinë si është pak a shumë përhapja? Jo, niveli i pirjes alkolit në nivel kombëtar është i njëjtë me rajonet e Ballkanit, ose për sa i përket prevalencës së alkolpirjes ne jemi në pozicion më të lartë në meshkujt, pak se Gjermania, po mesatarisht femrat gjermane pinë më shumë. Sot është shumë interesante që dëgjoj nga zotëria një fakt të tillë dhe ka tendencë këto vitet e fundit, ashtu siç është tendenca ta sigurohet atë me dorën e djathtë. Tek të rinjtë, tek të rejat për alkolpirjen dhe për duanpirjen, femrat që po avancojnë, trendi është në rritje. Kjo është e vërtet, por që problematika, ne kemi një problematik të tillë që ne përdorim dhe rakin. Do më thënë nuk përdorin moshat e reja. Rrethi më shumë, jashtë Bllokut ka besoj këtë gjë. Alkolpirja është më problematike në moshat më të rritura, të mesme dhe kaluar të mesme, në gjithë moshën dhe... Por shumë veta që janë të dështuar në jetë, që nuk kanë arritur qëllimin e jetës, mendojnë që, po, tamam, fjala e saktë, mendojnë që gjejnë pre duke përdor, duke konsumuar alkol. Por ka një gjë, alkoli sjell varfëri dhe varfëria çon alkolpirje. Pra janë një qark i mbyllur në këtë punë. Pra ky është problematik tek grup moshat. Ndërsa ne kemi edhe një problem të madh me atë problemin e rakis. Është shumë e mirë rakia që prodhohet, që distilohet në për fabrikat që kemi punishtet e rakis. Por, fatkeqësisht, historikisht të Shqipëri, rakia është prodhuar në kazan me kallaj. Kjo ka qenë çmenduria, idiotësia e këtij populli. Më thënë, lynin me kallaj, edhe gjithaj metali rënd, binte raki. Ajo jep sëmundshmëri dhe sëmundje shumë të rënda dhe të mëlçisë. Ose, nëse keni parasysh, kazanët e parë kanë qenë edhe, po ke edhe gjatë rrugës që shkon këtej nga veriu, do të thënë gjenë kazanët të tij të kallajisur dhe kanë si gryk topi. Nuk kanë lartësinë që të kondensohen dhe mos të bjen metalet të rënda. Ky është problem shumë i madh i rakis. Kanë probleme distilimit më të lartë, domthonjë që të iki përqindja e alkolit e pastër sa më lart aq. Mos të ngeli metalet. Po, që dal më rënd. Ju do na thoni gjëra interesante tani për grup moshat e re. Është shumë interesante fiks kjo cilësia e alkolit, për shembull ndodh që jo vetëm unë asistoj, se unë jam alkoldashës e kam qef shumë. Po kur udhtoj dhe shkoj jashtë Shqipërisë, zakonisht ndodh që nuk kam dhimi kokë të tmeshme siç kam nëse pi në Tiranë. Çfarë pim neve në Tiranë? Se raki nuk besoj. Ja, nuk. Vetëm alkooli që prodhohet në Tiranë zakonisht thonë që është alkool i një cilësie jo të mirë. Duhet të s'mund të marrësh një shishe që të mos dembi koka? Tani, të themi mund t'i ndajmë gjërat. Kohën e fundit, alkooli është pak më i mirë. Ka kualitet. Ka kualitet sepse janë futur dhe kompani që janë drejt për drejt nga Anglia, nga Italia, nga Greqia, që janë drejt për drejt. Po kuptoj këtë diferencë, do të thonë alkooli mirë, alkooli keq. Ja të them unë çfarë do të thonë. Janë dy fuqi, njëra nxjerr dy prodhime, ta them shumë, thash më tradicionale, që njëra nxjerr për Ballkanin, njëra nxjerr për Evropën. Po sepse andi nga Ballkani futet mall me keq apo çfarë? Do thoja po, sepse nuk ka kontroll. Nuk ka kontroll, më shumë kontroll e ka për cigaren në për lokale, se sa unë 8 vjet jam në Shqipëri dhe punoj me lokale, nuk ka ardhur, domethënë këto 8 vite dikush që të thotë më jep provë nga 5 pije që ke këtu tip shumë kryesoret. Marrin provë, samples, nuk ekziston kjo gjë. Dhe është normale që secila kompani, distributor,
Nuk e di, nuk mund të akuzoj, nuk mund të them, po shoh që ka ndryshim. Ka ndryshim, domethënë me pijen jashtë, që ka Italia, Anglia, Greqia, që kemi që vinë, janë bashkëpunim me kompanish, është më cilësor, ndryshojnë çik varietetet, më ndryshon çik alkoli, sepse Amerika ka përqindje më të lartë, Anglia ka përqindje më të lartë, Italia që kemi ne vërdall, vendet që kemi afër e kanë përqindje më të ulët. Biles Italia tani për punë taksa se uli akoma përqindjen e alkolit. Po ishte 40 e bëri 38, vetëm për taksë, që mos të paguajnë taksa shumë. Interesante shumë. Po mirë, pyetja ime tjetër është, a din shqiptarët pinë alkool? Domethënë kur vinte në lokalet që ti ke asistuar gjithmonë. Çfarë konsumon? E kanë sensin e masës, din të pinë, se për shembull jashtë nuk shoh më shumë njerëz se shoh në Shqipëri, gota që ecin rrugëve zvarr ose çuna që nxjerrin zorët rrugëve etj etj. Ajo do thosha që është bërë traditë, e kupton që të shtunën për shembull do dalin do pimë, edhe janë të tërë të diel pushim dhe është organizuar që të shtunën do dalin do pimë. Këtu ka masë. Ka masë. Nuk ka masë jashtë, të flasim hapur fare, jashtë bllokut. Po, se më bllok i shofin. Kohën e fundit ka bërë një punë shumë të mirë policia me këto testet e alkolit, po thjesht e kanë egzageruar në përqindjen e kontrollit. Se kanë ullur shumë. E kanë ullur shumë. Është ullur jashtë masë shumë. Sa del direkt ajo përqindja? Megjithatë ka një të mirë të madhe. Po, është bërë një mirë. Po parandalon shumë raste që mund ndodhin. Shiko, është ajo që ju thatë, është e vërtet që në vendet e Evropës e në vendet verilindore të Evropës, në dhe që konsumohet alkohol ditat e premte të rinjt, shkollat e mesme që i gjenë zvarë në Peru, kam ditën e dejës. Kjo është e vërtet, ditën e dejës. Ka filluar dhe këtu tek ne, do më thënë në shumë, që sot kemi vendosur që të pimë, po është e rëndësishme një gjë që në qoftë se pinë një grup shokush edhe shoqes, du të ambyllësh atë drejt makinë dhe që të qarkullosh me taksi. Për sigurinë e jetës të të tjerë. Rastet që ishin në ditëlindje para disa ditë që ata të rinjtë dhe të gjitha rastet tilla. Ose du t'jetë me paracaktim. Ne po shkojmë të katër që të pimë të demi sot, po njeri nga ne do sakrifikojë që të përdori mjetin, që të naqoj. Do më thënë, masat që janë marrë në këtë drejtim janë masa të tilla të forta, si shta zënjush, por vetëm problemi që janë masa parandaluese. Do thënë, kanë efekt pozitiv. Në fakt, sa shpenzojmë, sepse Kelvi me humor tha pak më parë, tha, pra ne me ikën mua rroga, tha, në fakt, sa shpenzojnë shqiptarët për alkoolin nga të ardhurat e tyre mujore? E vërteta është një gjë që kategoria e shtresës me të ardhurat të pakta prodhojnë rakin vetë, dhe pinë ato bëmë vetë, me çmimet lira, dhe ato të gjitha të kthehen në një shëndet jo të mirë. Pra, kjo është faktor determinus në këtë. Dhe shpenzimet varen nga të ardhurat. Por, ju du të dini më mirë, ata që kanë të ardhur më të mira, zgjedhin dhe verën të nivelit lartë, më të mirë, alkolin më cilësor dhe më gjitha që nuk bëjnë dem. Kjo është absolutisht. Do më thënë, pijet e distiluara si qenë uiski ose konjak franceze, janë tamam, nuk e asdhimje kokas, nuk do pishuj në mbrëmje. Juve ju pyesim në një rang kombëtar të Areteon, do doja ta pyesja, sa fryen ato faturat në fund fare nga klientët kur vitet konsumojnë alkool? Çfarë çuditërash ke dëgjuar gjatë viteve? Sidomos te gota e 4 e 5, thjesht hapet portofoli dhe pastaj çohemi në ose kur ikim dhe na vin çik mend kur marrim çik ajër që dalim nga vendi, themi, po prit më, ku vajtën? Dola me kaq ku janë, sepse në momentin që fillonë deja thjesht dalin lekë, kupton? Nuk llogaritmë. Për shembull në një natë që ka pasur më të një faturë që ka qenë, sa ka qenë një çmim? Më e fryra. Një çmim madhërishëm. Në gjithë këto vite që ti ke karrierë. Do flas për Shqipërinë. 1.700.000 lekë. Një tavolinë. Sa veta ishin? Ishin 8 veta. Ishin 8 veta. 8 veta. Domethënë deri tek se ishte edhe ushqim dhe pije, po deri te 900 që ishin mirë, e kupton, ishin normal. Pastaj nuk llogaritesh. Pastaj thoshte një shishe ti, çoj shishen. Ti shishe, unë shishe. U konsumuaj gjithë alkooli? Jo. Jo, pastaj thjesht, po më habiti shumë që nuk pinin të njëjtat, më e nisën me verë dhe pjesin, zakonisht pjesin, kohën e fundit pjesin që pim verë, çfarë të pi që mos të bëjmë keq. Më në pjesin, informojnë.
Ata kur pyesin, kanë marrë fund. Po, atje që më sill prapë në vete ju, no? Mirë, në fakt, sekundën e dim, të paktën unë si person që jam, që e dua shumë atjetën e natës dhe kohët e fundit, më duhet të çojmë që në 6 të mëngjesit para po e bëj siç duhet, por çon si ka. Ka njerëz që nuk vetëm e pinë alkoolin, por marrin shishe. Ja duket efekti i mbrëmshëm. Edhe i hedhin kështu, kupton? Ne nuk kemi alkool këtu dhe shoqër zotit se është mëngjes, nuk është mirë ta konsumojmë që në mëngjes, megjithatë ka njerëz që vinë për shembull edhe konsumojnë alkool herët? Ka njerëz që qarkullojnë me gota plastike me alkool që në 90 të mëngjesit. 90, po. Çfarë alkooli? Eksperti unë çudit. Po. Kam parë që më kanë ardhur shumë të puna me gin tonic. Që në mëngjes. Ta kam përshtypjen duhet të jenë pjesa më problematike, pastaj që duhet hyn tek pjesa e të alkolizuarve, se aq herët. Nuk është pjesa e alkolizuar. Nuk është alkolizim, jo. Ata që pinë këto lloj pijesh, nuk janë të alkolizuar, ata quhen qeflinë. Pijedashës. Pinë për qef, më shumë me nisin orën 10, kalojnë pastaj tjetër në orën 11, pinë. Nga një mbyllin ditën duke pirë, po janë po ti shohim për shembull në ora 10 darkës janë normale. Janë profesionistë. Kush janë të alkolizuarit atëherë? Të alkolizuar janë ata që janë në rrugë, që bërtasin. Okej. Që humbasin kontrollin. Ata që i vënë fëmijët, i kërkojnë te klubet edhe nuk dalin. Që humbin fare do. Është kategori, ajo është 1.6% që dha aty në ser deri në 2% në Shqipëri. Kjo është pjesa. Por në Shqipëri për këtë kategori nuk funksionojnë as shoqatat e alkolizve anonime. Për të bërë rehabilitim. Jo, nuk funksionon. Është popull shumë zotëri dhe pjetarët janë shumë zotëri. Nuk pranojnë shoqata që të qajnë hallet e tyre ose të japin shembull si po e lënë. Janë zotëri, shqiptarët janë zotëri. E di vetëm, ose thotë e di kush jam unë. Me një mund. Tapa ndërkohë. Po, e di kush jam unë. Më thuat ti më të pi një. Kush je ti? Nuk e kuptoj se po bëhet kjo pyetje në këtë moment në fakt. Teo, me çfarë shet ti nga klientët që vinë dhe konsumojnë alkool tek lokali që ti menaxhon? Sipas mendësisë tënde, po themi çik nga ana psikologjike, se ti je goxha merresh ato gjëra. Domethënë ndaj psikologjisë ato klientin dhe kjo është vërtet në fakt, jo nuk po di suksesshëm. Zakonisht janë njerëz depresuar që pinë shumë alkool apo njerëz që duan thjesht të pinë për qetë të festojnë një gjë të mirë? Tani do thosha 50-50. Okej. Po nuk e di, më japin një, më bëjnë si kur duan të harrojnë diçka. Dhe ju them, ti do pish, se problemi nesër mëngjes aty është. Se më mirë pi për qef, shijoje, po në komunitetin shqiptar që po jetojnë, se profesori duhet ta di më mirë sepse është një çik brez më i vjetër, që kur kalojmë çik normën, bën shumë agresiv. Më nxjerrin një vete tjetër përqindje më e madhe, kupton se zakonisht ka njerëz shumë që marrin me qef, duke kaluar bukur, duke buzëqeshur dhe bën dhe gallat për shoqërinë, kënaqjen dhe të tjerë. Po ka sa që po e teprojnë, domethënë shumë agresiv dhe nuk e di. Kjo tregon që kanë qenë të mërzitur në fakt. Janë të mërzitur sikur kanë një gjë të bllokuar brenda në vetë dhe në shpirt atje që po i ha. Është edhe vetë doza e alkoolit që vepron në tru, domethënë në qelizat nervore që fillon, pastaj acarohen dhe agravohen. Janë të lidhura me të gjitha shqetësimet e ditës, me të gjitha problematikat, edhe mendojnë që ndjejnë edhe qetësi pranë godës së pijes. Do thënë, duket sikur qetësohen. Të tjerë që nuk pinë vallë nuk qetësohen. Pra ata e kanë gjetur në këtë mënyrë. Por problematika është tek këto lokale, ku punoni ju e një tjetër, më tepër janë ata që duan të kalojnë jetën, a shumë e mendojnë, më bukur e mendojnë, që po e kalojnë në këtë mënyrë, me edhe konsumojnë. Ka diçka, ju do ta dini, kur kalon një prag, pastaj nuk merr vesh se çfarë pi dhe sa pi. Edhe mos t'i japësh nga ajo lloj pije, t'i japësh, nuk e dallon kush, sepse absolutisht nuk dallon. Ata në një moment tjetër, qefin në një moment tjetër që kanë kaluar një fazë të tillë që është ajo ka filluar euforia. Padyshim, po gjithë secili e ka vetë në dorë dhe duhet kujdeset vetë për shëndetin e vetë, është e rëndësishme. Duke i rikthyer edhe një herë grup moshat më problematike për sa i përket alkoolit, thamë që ishin tek të 45 vjetat. Po, kjo është grup mosha që nuk kanë ecur një. Ndërsa për sa i përket të rinjve, edhe adoleshentë grup mosha tjetër, nuk është problematik Shqipëria në këtë fazë, sepse
të rinjt janë në shkollë, janë student, vazhdojnë mastera, vazhdojnë doktoratura. Pra janë të angazhuar gjatë ditës, përdorin mjetet motorike, ndërsa realisht është që po kryhet problem në ato grup moshat e shkollave të mesme, që po pinë përballë lokaleve, para gocave, djemtë. Më ka bërë përshtypje një gjë, falë gjë ndërpres. Më para pinte shumë rinia. Pa. Ditë e sotme, deri në moshën 18, 19, 20, nuk konsumojnë. Ky është Nuk konsumojnë. Ky është fakti. Nuk janë, domethënë, i shef në një Red Bull, në një lëng të S'është më trend, po. Nuk është më trend. Si puna e drogës, s'është më tani. S'është më në modë. Është e pasiguruar jeta. Po. Dhe vrapojnë për siguruar jetën. Duan të kenë çik kontroll. Vrapojnë për siguruar jetën. Është bërë jetesa e vështirë në këto grup moshet e reja. Duhet të stabilizohen, të mbarojnë shkollën, të punojnë mbas shkollë, me thënë, është bërë intensive. Se hatë dhe s'kanë halle dhe pimë ne që kemi halle. Pra, për mbyllur sot, do ju pyes diçka që sigurisht e vetëm unë, po gjithë pijedashët si puna ime duan shumë ta dinë, se nuk kuptohet kur. Pse kur je tek të 20-at, po themi, dhe pi alkool, të nesërmen nuk është të ke hangover, dhe kur vi ka 29-30, domethënë ti thjesht do 3 ditë marrësh veten nga një natë e pirë. Çfarë ndodh kështu? Ka përjetime personale, që ta kuptoni. Këto janë dhe probleme shpirtërore. Po, Edhe probleme dashurore, prandaj ato çfarë ke, po. Nxirën gjitha. S'është vërtet. Është çaj tani këtu. Okej, e morëm vesh. Me pak fjalëve jemi një popull pijedashës, po jo pianec. Këtë e sqaruam besoj edhe ta kemi të qartë që të gjithë. Pim për qef. Pim për qef, edhe siç duket dhe siç Teo na tha, e shijojmë. E shijojmë shumë vërtet. Dhe 2 gota në ditë ishin okej, po? Po. Është limiti. Është tamam një pije që është e shëndetshme. Nëse e mbushim 2 gota plot me whisky, apo nuk? Po. Atje du me ja për Chelsea mua, qaketën, të hipin taksin e flasim nesër. Super, falenderit shumë që erdhe sot, falenderit Teo që erdhe sot edhe që gjithmonë vjen edhe na bekenis kur ne kemi nevojë për ty. Falenderit shumë zoti Roland që erdhe sot edhe na dha informacione shumë të vëra, në fakt vetëm për ne, për gjithë shqiptarët që na ndjekin sot. Kështu që pini njerëz, po pini me karar se jeta është e bukur edhe mos u mërzisni se gjërat kalojnë.